Ne zjarr fiksit, mos a përdor në fjalën përveç me unë, po ne zjarr fiksit çdo ditë përballemi me rrezikun e jetës sonë, sepse të gjitha ambientet që futemi ne, sidomos në zjarr dhe në ambiente të mbyllura, gazet e lëmuesi janë prezente në këto ambiente dhe duke thithur këto gaze ne rrezikojmë jetën tonë. E bëhet aq e vështirë, nëse ne aparatet e frymarrjes që kemi dhe veshjet e posaçme nuk janë të atij niveli që kërkohet, atëherë jeta jonë është në rrezik. Duke qenë jeta jonë në rrezik, atëherë rrezikohet dhe jeta e atij që ne kërkojmë ta shpëtojmë. Kështu që pajisjet tona, jo që nuk i kemi të gjitha të durat, po janë edhe të paçertifikuara që një bombol ajri që ne ndoshta asnjë nuk e kupton që mbajnë në kurrizë me një presion 300 atmosferë, bëhet një bomb në vetvete ose një shpërthim i zjarfikës në vetvete, nëse ajo nuk do funksionojë në momentin e dur. Kështu jeta jonë në çdo moment që ne veshim uniformën e zjarfikësit, ne hedhim atë bombën mbrapa shpinës tonë për të shpëtuar jetën tonë, është aq e rrezikshme sa që asnjë nuk e kupton përveç në zjarfisit që vendosin këto aparate. Plus që ne aparatet apo pajisjet për të koliduar këto lloj bombash nuk i disponojmë, pavarësisht se me ndërgjegjet tonë ne i përdorim dhe i mbartim në vetvete, po janë aq të rrezikshme sa në çdo moment ne jeta jonë është në rrezik.